Tash do bëjmë të dy apo jo çfarë do bëjmë ne dy? Kush na marrin më po bëjmë? Kush na marrin? Këtu më, e, nesër nga marr. Po më. Po po thon. Po çfarë do bëjmë me këtë temë? Në lidhje me temën, thua një nga ato temat, kështu që sikur marrin vesh gjasme, sikur jemi inxhinier. Në lidhje me tunelin e Lamashit. Urdhë? Me ngrohjen globale. Me ngrohjen globale dhe? Po. Dhe me ndotjen. Me ke? Me do, po. po. Ftojmë fizikantin, jo. Me ndotjen e Seno, rregullo mikrofonin. Dhe për ndotjen e mjedisit. Do ftojmë se do thuash ti? Dok, profesor doktor. Fe fizikant. Fizikant, profesor doktor, ambientalistin. O si laruqe, hajde me irë troku jerë. E, edhe unë ndërkohë, edhe unë ndërkohë, si doj... Jam tu hangër, ua, se jam po, jam tu hangër pak bukë. Po do hangër. E, bëftë të mirë. Si më kënaq, sa energji më jep. Lene më të vetaj bukë të Po lene më. Do haj bukë unë, të haj bukë? Bëf mirë. Apo të vi të haj këtu? Ja, se këtu mos aftoft. I ka e, ajra. E, tashi Ja, erdhi Kristi, zëvendëson mu Kristi Po vazhdo më këtu, e, kur më, kur më prezantosh më aty si, si doj unë, be, ti pse, si doj unë, be. Po. Do më, do më mësosh pastaj me barcaletë bukur, se më duket duhet të shfaqim me barcaletë. Po më yll. Okej. Po. Se nuk e di, po, po i di unë barcaletë. Po do themi morri të me që kam bërë, thuje për barcaletë. Okej. Ka qenë filani dikur. Po ngriu be si doj unë tash aty. Po. Do më do thosh ti Ilir Vrenozi dhe ti Ilir Vrenozi aty. Në po. dera, në dera. Te dera, e? Prit. Ti thuj Vjen. Si do? Ti thuj bëne prezantimin ti. Vjen Ilir Vrenozi. Ilir Vrenozi, ekonomisti, Pedagogu, fizikanti, Ambientalisti. Ambientalisti, i gjithanshëm, në të gjitha fushat. Po. Tashi, para jush... Me një energji të jashtëzakonshme. Me një energji bebushi të jashtëzakonshme. Jashtë, një do të kiti të... Kjo, po beshu, o, Me zgjë... Oh! Jam mirë, jam mirë. Po kur ule më aty tak, edhe ndonjë portë të vogël nga sikleti, e ndonjë portë kë? O, ne, ne, o, biri, ne, ne, o, biri, ne, ne, o, biri, o, biri, biri, o, biri, e ndonjë portë kë, ndonjë portë të vogël. Me me bekoj. Po ç'ke o Ilir ç'pat? Po ja desha të thoja diçka. E, brilante është kjo për zotin. O bir. O bir. Më lum çorapet. Më lum çorapet. Çfarë do më? Më lum, më lum për çorapet. Ku të? Si të për Iliri? Do them unë. Po, po. Çorapet. Unë unë është lavatriçja. mo. E vura lavatriçen mo. Centrifuga problem mo. I vura mo. Jo do them, mor do them. Pe vërteti i vura ato, dhe e kam mendjen aty. Jo, ishte në zanën e prej vërteti. Po prap të zanën mo t'u duk. E që na gjithë. Po ne të Si dy, është kënga vezullon të kthejnë. po ne të dy kemi Si shumë të, është si vezullon, si është? ne të dy do kemi shumë kështu nga këto, po tash.